Jaku është i përfshirë në zonat e dëmtuara të prekura nga tërmeti dhe në planin e rindërtimit, por siç e shihni jemi shtator dhe shkollat nuk janë gati pavarësisht premtimit mashtrues të Ramës i cili premtoi hapur publikisht që 143 shkolla do ishin gati në shtator. Dhe jo vetëm këtu në Shijak, kudo ku kemi qenë, kemi faktuar pikërisht këtë mashtrim. Dhe 400 nxënësit e këtyre dy shkollave janë detyruar të shkojnë në një shkollë tjetër, Muarrem Dollaku, e cila nuk ka kapacitete. Janë gjithsej 9 klasa. Pretendohet që mësimi të bëhet me turne, por dhe me turne nuk mjafton.